Nëse njerëz të rinë të rinovuar me besimin dhe lutjet tona, duam që të kontribuojmë që atë që ne nuk mund ta zgjedhim, ta zgjidhë Zoti. Uroj që të gjithëve zemrat të na preken me atë dritë dhe në sytë tanë të kemi atë shkëlqimit të cilin të të tregoj qarë se Jezu Krishti është ringjallur dhe sa i jeton këtu dhe tani, ndërsa për këtë jemi dëshmitar vetë ne, qoftë e bekuar ringjallja e Krishtit, Krishti u ringjall.